tërëktura aksi Tiran-Elbasan, kam kërkuar shumë vëmendje nga media për të dhënë një informacion të saktë për sa i përket situatës. Para së gjithash për të thënë që të gjitha akset nacionale, akset kombëtare pra, janë të aksesueshme, sigurisht disa prej tyre kërkojnë ku të ketë përdorim të gomave të dimrit apo të zinxhirëve. Kjo është diçka që e kemi thënë dhe policia vazhdon edhe në këto momente dhe këshillon të gjithë drejtuesit e automjeteve, pasi duhet kuptuar që Shqipëria ndodhet në një situatë të motit ekstrem. E kemi thënë këtë dhe dje, kemi komunikuar në mënyrë publike me të gjithë drejtuesit e automjeteve, kemi bërë ndalimin e automjeteve të tonazhit të rënd pas orës 8 të mbrëmjes deri ditën e hënë në orën 8, pikërisht pasi kemi parë që disa nga këto automjete kanë qenë arsyeja kryesore e bllokimit të akseve. Më duhet të komunikoj dhe t'i them të gjithë qytetarëve të Republikës së Shqipërisë që shteti ka qenë në këmbë. Qindra mijëra punonjës, padyshim, duke përmendur këtu jo vetëm akset rrugore, pasi jemi fokusuar tek ato, por edhe të OSHE-s, edhe të OST-s, pra edhe të transmetimit, edhe të shpërndarjes së energjisë, kanë qenë në krye të detyrës. Kanë qenë në krye të detyrës nga momentet e para të kësaj stuhie dhe ndoshta vend për kritika ka gjithmonë. Por ama, me të vërtet, duhet ditur puna dhe kontributi i të gjitha tyre që kanë qënë në teren dhe vazhdojnë tjenë akoma. Dhe kjo nuk ka të bëjë me detyrën time, sigurisht, dhe me punën time, pasi unë e kam këtë detyrë dhe asë nuk më rëndonë që të qëndroj të këbor pas Rusia, asë nuk më rëndonë që të qëndroj dhe sot edhe kësaj këti momenti në përakset ku dojë qëndodhëm. Por pa dyshim, duhet kuptuar puna e qindra mira njerëzve, burrave dhe grave, të cilët mbrëm në mes të stuhis kanë qënë në majat më të larta, në zonën e fjerëzës, duke lidhur tensionin e lartë. Apo ato që kanë qënë fshat më fshat për të quar dhe për të këthyër energjin në gjdo zonë të thellë të sulmuar nga stuhia. Edhe ata bura që dje kanë qënë së bashku me mua në aksin Milot Lezhë, a jaks ku këthyë në një qendër të debatit politik, por për të thënë të drejtën nuk është koha për të bërë politik. Nuk është koha për të bërë politik, pasi ne jemi marrë me qytetarët, dhe për të thënë të drejtën me ata qytetarë, unë kam qënë deri në të gdhirë. Dhe kemi qënë bashkë, sa herë që nuk qëndrohesht e më jashtë, futeshim ku kemi pasur mundësinë, në një kafe për diskutuar me njëri tjetrin dhe për të parë se si do të zgjidhni. I keni informacionet e gabuara, nuk ka qënë i zënë aksi i Milot Lezhë për shkak të borës. Ka qenë i zënë për shkak të stuhis pa dyshim, pasi drejtuesit e automjeteve nuk ishin shikueshmëri dhe nuk vazhdonin dot më rrugën. Por ne nuk e kemi shkopin magjik për të ndaluar stuhin apo borën që të preki tokën. Borë pastruset kanë qenë aty nga momenti i parë dhe problematika nuk ka qenë me borë pastruse. Ta sqarojmë këtë dhe e din të gjithë ata që kanë qenë mbrëmë në aks. Problematika ka qenë me automjetet e prishura dhe sidomos me automjetet e tonazhit të rënd, të cilat i kanë bllokuar këto akse dhe ka qenë arsyeja kryesore për të cilën ne kemi kërkuar më pas bllokimin e tyre dhe mos qarkullimin deri të hënën paradite. Është shumë e turshme që disa persona publik të cilët kanë zë, dhe po përmend këtu zotin Bushati, që i lexova një prononcim të tmerrshëm, ku përmendeshte me urrejtje se si njerëzit mund të bëhen vrasës, është e turshme për të thënë të drejtën që të arrish në këtë pikë dhe në ditë të vështira si këto, kur gjithë po mundohemi të bëjmë detyrën, të bësh thirrje për urrejtje. Nuk e di nëse zoti Bushati do të arrinte ta bënte më mirë këtë punë se ato burrat që hapën rrugën mbrëm, dhe nuk e di kush e ka pasur më të vështirë, ai që rrinte në automjet duke pritur radhën apo ata që ishin me lopata në duar duke ndihmuar çdo drejtues automjeti. Megjithatë, unë i bëj thirrje të gjithë qytetarëve dhe i falenderoj për mirëkuptimin e tyre dhe për të gjithë reagimet njerëzore që ata kanë pasur. Ju lutem, mos i përdorni akset e rrezikshme në rast se nuk është nevoja për të qarkulluar. Kjo nuk është një situatë normale. Kjo është një situatë e motit ekstrem, e cila do të zgjasë deri ditën e premte në mesditë. Presim nga nesër që temperaturat të ulen akoma më shumë. Mund të arrijë në veri deri në minus 24 gradë. Koça ka arritur minus 10, minus 12 dhe ka zona edhe në veri që kanë arritur minus 14 në momentin që ne po flasim. Edhe këtu, në një rrugë nacionale e cila nuk duket që ka një vështirësi, sigurisht për shkak të ngricave, temperaturave shumë të ulta, do të ketë vështirësi gjatë 4 ditëve të tashme. Prandaj dhe policia ndodhet atje për të ndaluar dhe për të këshilluar të gjithë drejtuesit e automjeteve.
gomat e dimrit, zinxhirët janë të nevojshëm. Ju lutem dëgjoni autoritetet. Dëgjoni autoritetet dhe mos dëgjoni ata të cilët nga automjeti tyre tregojnë se si duhet bërë puna. Mund ta ndiqni se çfarë po ndodh në të gjithë Europën për sa i përket kësaj stuhie, pasi është e njëjta ajo që ka pushtuar dhe vendet e tjera. Sigurisht në orët e para akset bllokohen. Ka pasur një moment dje kur bor pastrusja kalonte dhe ndërkohë bora vazhdonte dhe binte nga pas duke krijuar shtresa nga 20 cm. Ne nuk kemi shkopin magjik, ne nuk dim të bëjmë lafe, por bëjmë punë. Ky është ndryshimi jonë. Tani përsa i përket të gjithë informacionit për akset, unë do desha që të lija fjallën Ergysit, drejtorit autoritetit rrugor shqiptar, për gjitha të akset nacionale, të cilat mirëmbahen nga ne janë të gjitha të hapura, të aksesueshme dhe variojnë nëse mund kalohen pas një lloj vështirësie apo se mund kalohen me goma dimri apo me zinxhir. Ergys, të lutem situatën. Autoriteti rrugor shqiptar që në fillim të javës së kaluar troqi vëmendjen për shkak të kësaj stuhie që ditën e djeshme preku vendin tonë. Gjithë firmave kontraktore, si dhe inxhinierëve të ARSH-s, të atyre drejtorive rajonale që dishin teren ditën e djeshme, në gjithë akset kombëtare, inxhinierët dhe strukturat e kompanive të cilat merren mirëmbajtjen e rrugëve kanë qenë teren. Kemi pasur problematika në librazh, problematika që shkaktohen nga intensiteti i madh i mjeteve të cilat përdoronin të aksë me të pa pajisura me goma bore, të cilët bën pa mundur punën e kontraktorit në për pastrimin e borës. Kemi pasur në Skuraj, Burel të njëjtin fenomen dhe më pas në Milot. Miloti dje ne deri në orën 7 të mëngjesit kur liruam ishte një situatë krejtësisht jo normale. Të gjithë firmat kanë qenë prezent, ka qenë dhe emergjenca civile që bën të mundur evakuimin e njerëzve nga automjetet për t'i strehuar ato në hotelet për kace dhe më pas me gjithë strukturat e ARSH-s dhe të emergjencave civile u bën mundur spostimi i mjeteve të cilat kishin zënë në rrugën. Praktikisht në të dy anët e aksit ishin bllokuara nga dy maune të mëdha dhe një autobus i cili e prisnin aksin në mes. Të gjitha drejtuesit e mjetëve, të cilët parakalonin në mënyrë të pamundur, ishin bërë në tre radhë rreshta nga të dyja krahët, pra ishte një situatë jo normale. Për pjesën e ditës së sotshme, akset janë të gjitha të hapura, përveç rasteve ekstreme si në Stëmblev, në Dardh, të cilat makinat duhet përdorin zinxhira. Pjesë tjetër, i gjithë akset rrugor, 4.000 km që autoriteti rrugor shqiptar ka në inventarën e tij, janë të hapura. Atëherë, përsa i përket akseve lokale, ju lutem i duhet të referoni të gjitha të dhënave nga prefektura, të cilat janë të sakta. Sigurisht duhet kuptoni që akset lokale hapen më me shumë vështirësi dhe për më tepër, duke qenë se për shembull zonat veriore apo zonat lindore flitet për lartësi të mëdha ku vazhdojnë rreshtet e dëborës, padyshim që do ketë vështirësi në ato zona. Rëndësi ka që të mbajmë të informuar qytetarët për gjithë punën që po bëhet në teren dhe mbi të gjitha kërkojmë mbështetjen tuaj nga mediat pra për sensibilizimin e tyre. Deri ditën e premte nuk do të jetë një situatë normale. Temperaturat do vazhdojnë të ulen, emergjenca civile e kanë një plan për zbatim, jemi të gjithë në këmp, jemi të gjithë duke bashkëpunuar për të dhënë zgjidhje jo vetëm akseve rrugore të cilat kanë marrë vëmendje 24 orët e fundit, por edhe shpërndarjes së energjisë elektrike në çdo familje, çdo fshat, në çdo vend dhe për më tepër duke pasur parasysh edhe të gjitha problematikat dhe komplekset të cilat do të lindin për shkak të këtyre temperaturave të ulta. Para pak kemi pasur çarjen e një tupi të ushqyesit këtu në Elbasan, sigurisht për shkak të temperaturës shumë të ulët dhe është bërë më një herë ndërhyrja nga bashkia e Elbasanit, por këto janë situata të cilat do të përsëriten në ditët në vazhdim. Ne kërkojmë mirëkuptimin e qytetarëve, kërkojmë që tregohet përgjegjshmëri dhe të mos ketë pra qarkullime të cilat nuk janë të nevojshme. Evitimi i qarkullimit në këto ditë është gjë më e mirë për të bërë dhe sigurisht do të kërkojmë që qytetarët të informohen sa më shumë për sa i përket të gjitha akseve rrugore, avarive që mund të ketë sistemi shpërndarjes energjisë elektrike dhe ne do jemi aty për të zgjidhur gjithçka. Shumë faleminderit.